Ti shumë... Ka dhe një televizion e RTV-n, për pak si desh, kam, desh sikur, arova, i vetë mi rasna. Sikur se kam... E përdore, përdore. E përdore, ka rënë shumë, nuk e më diqet më për shumë, në fillim mund doj shumë. Mirë, gjithë se si... Se reja e kalon, nuk ja varë më, e përton, së shpuna ati pra... Ore, si shdoj gjë, po nuk ja varë e i Mirë, lajvet për mes e RTV-s i e prap, pa përsi se mund ketë Për gazetare, pra, po nuk kam më atë shikush mëri që ka pasë për shqipion. A shef një loj megalomanie të ky raport i Ramës me... Nuk është megalomanie, Rama, shiko, letra themi, Rama ka sindrom këtë gjë, më dhe. Rama nuk im... Por sindrom kjo, dhe kjo nuk është vetëm sindrom e Ramës. Ti shikoj se ç'bën te Obama. E harua Obamën. Obama ishte një bishë papara. Një llaktari i frikshëm. Dhe vazhdon të jetë bën... ai dhe bashkëshorta. Po pa tjetë, ti shikoj ç'bën ky i bashkisë. Veliaj. Velie. Pra, këta kanë kuptuar një gjë. E rëndësishme është të shfaqemi. Pastaj, Në çfarë performanse kjo është çështje tjetër, por duhet të jemi. Duhet të jemi, e kupton, është se thua se detyrueshme. Tani shto këtu dhe pasionin që ka Rama, ka i pasion të madh ai. Me çfarë i lidhet ky pasion? Shiko, Rama nuk është vetëm aktor, Rama është parazgjithësh regjisor. Rama është skenarist. Rama po të ketë një teatr privat të vetin, një teatr me. Do dali me shumë fitime, di pse s'ka nevojë as për skenarist, i shkuan vetë tekstet, s'ka nevojë as për regjisor, e bën vetë regjisorin, mund të bëjë dhe aktorin, e bën shumë mirë. Ore, er pas ere të shton dhe ai, er pas ere del dhe ai kërcet, sepse ka gjithë jetën që luan. Po duhet të them, nuk mund të imagjinoj dot ai veten pa këtë. Ti shiko, prandaj po them, mjafton të shikosh doktorin, kur doktori ka kaq zell dhe ka pasur historikisht doktori ditë më i pat kur në parlament nuk e nxitë njëri ai patin, duhet të themi doktori është pionier i teknologjisë, doktori është pionier i teknologjisë, ka qenë në kohën e doktorit i themi sa gjëra. Ka dalë doktori... BlackBerry, është e vërtetë. E, po kur u bëhap interneti më? Në Shqipëri. Sigurisht, Shqipëria në moshën digjitale. Më po pra, ai e filloi. Jo Benja, ai nisi. Ai filloi, pra, ai njeriu që ne themi epik dhe unë them, jam në kontradikt. Ai është epik, duket i vjetër, old fashion, por në fakt është trendi papar. Thjesht ideja është që ky Ramsi është më kameleon. Ky ditë luaj edhe dram, ditë luaj edhe komedi, ndërsa doktori ka të vështirë të ndryshojë pak zhanret. Se sikur të kishte doktorin këtë gjë, do ishte një... Sa ky ka të gjitha, është kameleon, ky është tërsi lukoj e gjitha, a ke prasysh? Merë gjyrën e dritës, kur është natë, bete erët, kur është ditë, qatë themi, është, unë mendoj që është e lindur kjo, nuk e se shmendon lera.